gjëja më e rëndësishme për Berishën ka qenë prania e tij në parlament. Është vendi ku ushtrohet pushteti dhe aty ku ndihet pushteti. Dhe në një farë mënyre në këtë aspekt, njëri cili ka qenë 34 vjet dominant politikën shqiptare, për 11 muaj i ka munguar kjo gjë, i ka munguar aroma e pushtetit. Dhe në një farë mënyre ai e shprehu dhe vetë këtë gjë që u deh nga aromat e shtrenjta të parfumeve, por në fakt ai është aroma e pushtetit. Dhe kjo gjë padyshim që nuk është se i është papasoje. Ja 11 muaj të cilët padyshim kanë efektin e tyre. Dhe ky kontrasti lidhur me atë çfarë ishte dhe aty ku është, padyshim që bën pjesën e saj. Kështu që në këtë aspekt u mendoj që tek vetë Berishën vetvete ka më tepër rëndësi prania, futja në atë sallë ku aty e ka ndjerë veten lojtar, është tepër herët sipas tij për të bërë një lojë ashtu siç do ai, sepse spari duket se ka prioritete të tjera dhe të reja. Që janë? Po këtë e shprehu prioriteti i tij kryesor, mendoj që e shprehu më një herë pas me intervistën e parë, me daljen e parë, me komunikimin e parë kur gazetarët jashtë sallës. Kur tha që ne do të pastrojmë shtëpinë tonë. Po të jemi të vëmendshëm dhe Samiu besoi ja hiq e mban këtë gjë edhe pas dalja e parë me do kur po, me gazetarët kur Jo, po edhe kur dalja e parë po është duke dalja e parë siç bën zakonisht dalja e parë siç bën zakonisht është duke dhënë kuptim arresti shtëpia po, është duke dhënë kuptimin e dytë jo kuptimin që kishte ajo kur vajti pikërisht tek selia e partisë ai tha të pastrojmë se vet zoti e ka thënë të pastrojmë shtëpinë pastaj vi unë ishte një është një citim i po tani platori po pyet për cilën shtëpi e ka fjalën pikërisht pra për shtëpinë për shtëpinë vet po e ka kontekstin ai nuk është nevojë ta po bën zor ka kontekstin është ditë është normale kjo pyetje që po bën Albani ditë bëj analizë dhe në lidhje me kontekstin në bazë edhe me atë ç'është shoh se gjithë ne kemi sensorët tam padyshim. Nuk të ndërhyj, mbas e kam gabimun, ti kapë këtë gjë pas 3 muaj siç e bën me Ramën, edhe kush e di det. E ke në dorë vet. Kështu që në këtë kuadër mendoj se ajo çfarë ka nevojë, më tepër një lider i një partie vetvete, të cilit sërish kanë në dorë faktin që mund të zgjidhet sërish listën e deputetëve, dhe ky është një pushtet shumë i madh brenda një partie, padyshim që në 11 muaj jo vetëm që do të marrin shqyrtim gjithçka çfarë ka ndodhur aty, si me ata që u afruan, si me ata si kanë luajtur në mënyrë të ndryshme, Berisha di që të shfrytëzoj apo të bëj sikur s'kupton, edhe kur lojtarët në fush nëpërmjet korierës bëjnë sikur nuk e kuptojnë thirrjet e veta apo delegimet e pushtetit që kanë marrë dhe spari është pikërisht është një betejë e cila ka të bëjë spari me çfarë do të jetë Partia Demokratike nesër. Pra, po thuaj që prioriteti i parë i zotit Berisha në këto kushte është pastrimi i partisë nga ata elementë që ai beson që ai nuk vlen pikërisht dhe krijimi i skalionit që do shkojnë në fushat. Për Berishën është e kuptueshme që kjo Parti Demokratike nuk i ka shanset që të paktën me këtë bagazh njerëzish që ka, që të jetë një alternativë konkurrues. Ç'a kupton se kjo jo, po që kshu është interesante. Domethënë unë dyzohem fakt nëse është ajo që thot Samiu që ai ka fjalën të pastrojmë shtëpinë tonë, domethënë në kuptimin e politikës, ta pastrojmë politikën nga keqbërësit, nga korruptuarit e tjerë. Të pastrojë Shqipërinë nga korruptuarit, nga qeveria e Tiranës, çdo gjë fillon nga shtëpia, nga shtëpia. Edhe kjo mund të jetë një tezë. Ajo çfarë si thush e kam me dyshim këtu, është nëse e ka kohën Berisha ta bëj këtë? Dhe çdo më thon, duhet hapi Berisha partin tani, do hapi partin në kaq pak kohë sa i ka mbetur, i përgjigjet ajo bazë që ka në ata të cilët ai mund të thrasë ndërkohë që qendrestarët kanë qenë të tjerë. Unë mendoj se Berisha teston ende, pavarësisht njerëzve që ka rrotu, teston në mënyrën e vet, me njerëzit e vet, për faktin e thjeshtë sepse në vetvete hapja një partie nuk mund ndodh pa hequr një pjesë saj.
Pra, pas pastruar një pjesë e cila është e pa nevojshme më për qenë. Dhe në këtë kuadër është gjë më normale. Prej normale, po. Po flasim për kohën kur bëhet. Se e bëri këtë, dhe ne e kemi parasysh 2005-ën, po kopi nisi një vit përpara. Jo në prag të fushatës elektorale. Nëse do të flasim për shifra të një alternative konkuruse, pavarësisht faktit çdo parti fillon për të fituar, padyshim që po. Por unë po flas politikisht tani, nuk është se unë jam brenda Partisë Demokratike dhe unë po bëj një analizë. Së pari, në gjitha sondazhet e ndryshme shikohet që besueshmëria e Partisë Demokratike është shumë e ulët. Dhe jo përfitore, por që janë në minimume historike. Pa dyshim që në muajt e fundit gjithmonë ka një shpërtim, ka një energjizim të madh dhe që mund ngrej disa pikë. Por kjo është pa mjaftueshme për të arritur temi një sukses në qofse. Dhe mendoj që edhe faktin e të qenit i suksesshëm apo jo, se këto zgjedhje padyshim do të thonë shumë, jo vetëm për Partinë Demokratike, por do të thonë shumë edhe për Berishën, sepse është një lider historik dhe në një humbje drastike të saj nuk do ta dëshironte as pak. Kështu që në këtë kuadër unë mendoj që Zoti Berisha është duke parë mundësitë e për jo vetëm për të pastruar, por njëkohësisht edhe për të ngritur një lloj ekipi tjetër dhe për të pas një, themi, një prurje më kualitative. Një kualitative, sepse, shikoni, ju shikoni vetë edhe fytyrat që janë aty, unë nuk mendoj se japin më elektoratit, nuk i thonë më gjë qytetarit, dhe në këtë kuadër nuk është se mund të garantojnë asgjë të dukshme. Gjithë lëvizit që janë bërë gjatë gjithë sa kohë, duket që kanë qënë, ndoshta me delegim nga Berisha, por ka qënë 4-8, qoftë që nga çështjet e figurave të ndryshme, pozicionimet të ndryshme në kryesia, po në basë më tepër kanë qënë si produkte të një aktivitetit, një marveshje politike me që janë afruar, me që kanë qënë deputet, një mënyrë për të bashkuar, me aqë sa mundet një pëdët përqarë. Për të kryuar atë pesh brënda parlamentit që është bërti. Por kjo në është pa mjaftushme për të thënë që të shëndrosh këtë gjënë një forcë politike alternative, fituse. Me që të qove direktu, do bëjde një pyetje nëse e ke brënda analizës gjithmonë. Si pas teje, kur sakrifikohen këta të cilët janë njerëzit besnik dhe të afërt që nga fillimi, apo sakrifikohen grupi i Gazbardit? Për mua gjithkush. Të gjithë? Për mua gjithkush. Gjithkush mund tjetë... Gjithkush mund tjetë pjesë... Shiko, realisht duhet të thënë kjo gjë, varet gjithmonë bas të asaj që farë, edhe partit ka sondazhet e tyre, njerëzve cilët testohen elektorat. Mos shiko zhurmën që mund bëhet në media, në parlament, apo jo, por shiko besueshmëria tyre aty. Nëse dalim me kuotat të ulta, flasim me sondazhet brendshme dhe çdo parti e madhe i bën këto gjëra. Po ca veprime i ka bërë ai mentor, Plator, ka zgjedhur ata drejtuesit e qarqeve për shkak. Që janë në 12 qarqe. Jo, gjithë kanë qelluar të pranueshme. Po qartë, po ti thua që mund t'i ndrojë rrugës këta. Pa dyshim që po, ka, nëse janë për të ndruar, është momenti më i mirë, sa më shpejt për të energjizuar këto gjëra, pa dyshim që po. Por, u mendoj se në gjitha rastet, kemi të bëjmë me një ide, për ndaj e thashë këtë gjë, që Berisha ka thjesht parlamentin thjesht si vëndi ku ushtrohet pushteti. Detyra ti kryesore nuk është kjo. Madje edhe më mënyra se si u operua, duke qënë gjithë deputet opozitës të ullur aty, duke diskutuar për qështit bugjeti, gjë që në rastet tjera mund bëshin zhurm, kakofonit, mos lije i fjalla dhe të kalonin ato nene si mund të kalonin, pasin lëj debati, futi rrugën e mënyrës amendamenteve. Amendamentet cilat në një farë mënyre i japi një lëj vlere, një opozitet cilat do të kontribuj. Që është propozuse? Pavarësisht faktit nëse ka vlera apo nuk pranohet. Jo, a edhe ka vlera apo jo, pas e pranohet apo jo, kjo është gjë tjetër. Por që do t'japi imazh. Imazh
më tepër jo brenda parlamentit, por jashtë parlament. Dhe në këtë kuadër mendoj se janë më të vlefshëm për zotin Berisha ata që vlen në aspektin institucional, sesa ata që kanë qenë anti-institucional. Në këtë kuadër mendoj se dhe në këtë kuadër ishte edhe paraqitja e Zotit Berishës. Nuk është çudi që ata jo institucionalet, anti-institucionalet janë ata cilët mund të jenë sakrifikuarit e parë.